Ja, e kemi live me Skype. Eugen, po më doket pas Avnit Deharit ke qenë një prej 3-4 emnave ma të përfolur edhe ma të qarkulluar këtu në ditëve. E të përgëzoj që ki gjetë kohë të inkuadrohesh live edhe në emision të ne, për shkak që e di që interesimi është i madh. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve lartë, faleminderit shumë për mundësinë, e kërkoj falje që në pamundësi me qenë bashkë me ju sot aty në panel, duhemi me zhvillu këtë bisedë online. Beso me mirë kuptoj, edhe me që jemi online e di disavantazhin e të zhvilluarit kësaj bisede, po tentojmë rena pak minutave miron fije asoj që ndodhi sot edhe çka pritet shtunën. Tregom, e para, letra që ja dërgoj Dehari presidentës, e poshtë që një deklarim të tij tha që s'ka qenë presidentja shumë e qartë. Sipas teje, a ka qenë mirë i udhëzuar sot si të veproj edhe a ka bo shkelje? Në radhë parë, presidentja ka qenë jo vetëm më e qartë se sa që duhet, po në radhë parë e ka ofruar një lloj shërbimi pro bono, ja ka përmend e ja ka listu zotit Deharis në cilësinë e kryesuesit të seancës, një 5 gjykime të gjykatës kushtetuese, të cilat ai duhet me i konsultu kur e udhëheq seancën konstituive. Unë besoj që presidentja e vendit thjesht me në kuadër të kompetencave të saj si garantuese funksionimit të institucioneve e ka parë të arsyeshme dhe besoj ka bërë mirë sepse ka hequr çfarëdo arsye politike për zvarritjet më të tjeshme, por në parim presidentja ka qartësuar jashtëzakonisht mirë, pa që ka qartësuar në fakt edhe gjykata kushtetuese me gjykimet e saj, se qysh do të me procedu tash tutje. Në radhë parë, zoti Dehari është dashur që në këto 48 orë, në vend se t'i shfrytëzoj për letra deri diku të panevojshme, është dashur që këto konsultime që i mbajti sot në kuvend, t'i mbaj paraprakisht dhe të gjendet një rrugdalje ndonse rruga është krejt e qartë lartë. Nevojitet në bazë të legjislacionit fuqie, sidomos atij ligjit për zgjedhjet e përgjithshme dhe ligjit për qeverinë, që antarët e qeverisë të cilët janë në detyrë duhet të ofrojnë ndërheqjet. Dhe jo këtë ta bëj kurti në emër të tyre, në këtë rast si kryeministër në detyrë, por që secili prej 15 ministrave tjerë që kanë fituar mandate duhet që individualisht dorëzojnë letra personale të ndërheqjes dhe jo që t'i sjellin në përhollet e kuvendit kështu letra kopje fizike t'i bartin nga dora në dorë, por ka procedurë protokollare se si zyra e sekretarit qeverisë i dorëzon njëta tek zyra e sekretarit kuvendit e zyra e sekretarit kuvendit i përcjell ato tek deputetët në kuadër të dosjeve të punës të këtij komisionit për verifikimin e mandateve. Tutje, unë besoj që zoti Dehari ka kryer edhe një shkelje tjetër procedurale sot, që ka të bëjë me mbylljen e seancës. Zoti Dehari në radhë parë nuk e ka konsumuar rendin e ditës për cilin kanë qenë të paradakordum në takimin që është mbajtur mes antarëve të grupeve parlamentare dhe të Glau Konjumcës se kryetari i legjislaturës paraprake, ku është përcaktuar rendi i ditës dhe rregulloria përcakton që seanca mund ndërprehet vetëm nëse ka mungesë të kvorumi apo pamundësi për votim të një pike të rendit ditës, dhe sot është krejtësisht e paqartë sepse nuk u votua. Lëvizja vendosje pati madje një deputet më shumë se sa që kishte në mbledhjen e pardjeshme, dhe në mesin atyre 100 deputetëve që ishin të pranishëm në sallë, me thjesht 51 vota e që lëvizja vendosje të paktën nëse janë për të marrë mirëqenia votat e pardjeshme, ka pas 53 vota të paktën, që janë më së mjaftueshme për ta kaluar këtë raport, ndonse i njëjti nëse kalohet në formatin siç është propozuar ditë, i njëjti në vlerësimin tonë përbën jo vetëm shkelje ligjore, por rrezikon që menjëherë pas përmbylljes së formimit të institucioneve të kontestohet gjykatën kushtetuese, e madje rrezikojmë të hyjmë në kriza krejtësisht panevojshme, sepse gjykata tashmë ka përcaktuar një lloj precedenti që nëse dikujt i merret mandati apo mandati i tij ka qenë i paligjshëm në momentin e marrjes, atëherë mund të kontestohet vlefshmëria e cili do vendim ku ky deputet apo ajo deputete ka marrë pjesë në të, përfshirë këtu potencialisht ta zëmë edhe çështjen e zgjedhjes kryetarit të kuvendit. Një çështje tjetër që u tha sot nga Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhi, u tha urdhëzu vendimi për mandate të deputetëve, edhe nuk është lehtë mu kthy me komision të njëjtë, vendimi i njëjtë për shkak se urdhëzu një herë, apo që ja ka fut? Në fakt,
Po t'ishte kështu si që ka thënë ajo, atëherë është dashur që vetë zonja Haxhiu, bashkë me grupin parlamentar të Lëvizjes së Vendosjes, thjesht i ofrojnë ato dorëheqje dhe raporti nuk do të jetë i njëjtë. Po është e vërtetë që komisioni i cili është formuar me vendim të kuvendit është i ligjshëm si i tillë sepse ka marrë aprovimin e gjithë deputetëve të kuvendit. Edhe nuk ka vendim as për me shpërba komisionin, për me shpërnda, as nuk edhe ç'kjo Eugen, jemi ka flasim, nuk është miratu një raport, po nuk ka vendim për mirëzu raportin e KSZ-s, apo? Jo, në fakt, me mungesën e shumicës të nevojshme për të kalu raporti, në bazë të praktikës parlamentare, konsiderohet që raporti më duhet i kthehet trupës e cila ka përgatitur dhe i njëjta ta sjellë një raport sërish. Pra, duhet që ky komisioni i përkohshëm për verifikim mandateve, i përbërë prej atyre 15 anëtarëve, duhet që ta përgatis një raport të ri, por jo në kuptim të përmbajtjes. Ata mund të dakordojnë që ta sjellin të njëjtin, thuhet që mandatet janë valide, e i njëjti cilët për votim në kuvend. Por është me rëndësi që cilët edhe një dokument proceduralisht, dhe unë besoj që kjo ka qenë më së qartë e nuk ka pas asnjë arsye vetme që sot ndërpritet seanca. Zotidari është dashur që të udhëzoj anëtarët e këtij komisioni që të mblidhen, ta sjellin edhe një herë raportin e shihet nëse do të jetë i njëjti, nëse do të përjashtohen nga ky raport 15 deputetët cilët kanë papajtueshmëri të mandatit, sepse ekziston edhe kjo mundësi, mund që Komisioni për verifikimin e mandateve të propozoj që mandatet validohen për këta 104 deputet, ndërsa 16 deputet të tjerë, përfshirë kryeministrin dhe 15 ministrat, nuk validohen deri në ofrimin e dorëheqjeve sipas procedurës ligjore dhe kuvendi mund procedoj tutje. Normalisht prej aspektit politik Lëvizja Vendosje nuk besoj që do ta pranonte një format të tillë, por që pa vënë dorëheqje formale pa i dorëzuar ato në kuvend nuk shoh që ka rrugdalje tjetër lart. Që po e imponon pyetjen e fundit. Shtunën, nëse nuk ka dorëheqje ndërkohë, po i bie që s'kemi fort shpresa për me ndru diçka, po? Realisht shumë pres që kjo situata e blokadës e zvarritjes artificiale, do të them institucionale, unë besoj që do zgjas me javë, nëse jo muaj të tërë, nuk ka asnjë indikacion që situata mund ndryshojë dhe atë tash për dy faktorë tepër të rëndësishëm. I pari është që mungojnë numrat, sepse po të ishin numrat për të zgjedhur qeverinë, pra Lëvizja Vendosje ka mundur të ketë sot 52-3 deputet, por është ende larg që t'i siguroj 61 votat e nevojshme për ta zgjedhur qeverinë. Rrjedhimisht në mungesë të këtyre votave ata po tentojnë që me këtë hapin e parë procedural të blejnë kohë më shumë. E tash sa kohë mund që duhet për të arritur ndërmarrëveshje politike nuk e di, por jam i bindur që sa po të sigurohen votat e nëse deri atëherë do të ketë ende dëshirë vullnet për të qeverisur sipas mandatit dhënë prej qytetarëve, atëherë kjo çështja e mandateve do të rregullohet shumë lehtë, thjesht do të shpërfaqen, do të dalin në publik disa letra të cilat do të thuhet, besoj unë që janë letra të dorëheqjes së ministrave dhe me të njëjtat pastaj do të zhbllokohet situata, por thjesht e tërë periudha ndërmjet këtyre dy momenteve do të jetë thjesht blerje kohe për shkak të mungesës së votave, e që normalisht pastaj do të ketë akuza, kundër akuza, diskurse retorik të tradhtarëve, bashkëpunëtorëve, kandidatëve të opozitës, sepse sot po edhe hapat e parë kështu drejt atakimit tashmë jo vetëm të kundërshtarëve politik, por edhe të mediave qështëri civile, kështu që besoj një frymë ngjashme, nëse jo vetëm më intensive, do të mbizotroj për të paktën javë të mbijem. Eugen, faleminderit shumë për këto sqarime dhe për këtë inkuadrim. S'di pse kam një farë fillingu që edhe ditëve të ardhshme kemi me kontaktu. Patjetër, faleminderit shumë, me shumë kënaqësi.